Një numër I shtuar I forcave të armatosura të Serbisë prej ditësh krijuan tensione pavarësisht se autoritetet në Beograd thanë se I kanë tërhequr trupat e tyre. Prej më shumë se një vit ushtria serbe në raste të caktuara rriti gjendjen e saj të gatishmërisë. Sulmet që u cilësuan terroriste në territorin e Kosovës janë duke u hetuar dhe Bashkia Ndërkombëtare po kërkon një përgjigje se çfarë ndodhi. Pa aq sa edhe I gjithë opinionin në Kosovë. Në Serbi ndërkaq u tha se u arrestua Milan Radojčić, aktori kryesor I sulmeve terroriste në veri. Kujt ju desh stabilizimin në këtë shkallë? Aktorë ndërkombëtar duan rikthim të dialogut dhe përgjigjet shpejta për disa nga çështjet e ngritura. A janë në tavolinë dy gjëra, njohja de facto e Kosovës dhe kërkesa për asociacionin. Çfarë thotë ish përfaqësuesi civil ndërkombëtar në Kosovë për zhvillimet e 24 shtatorit? A ka dështuar edhe Bashkia Ndërkombëtare me procesin e udhëhequr të dialogut? A duhet ndryshojë ai? Le ta ndjekim një intervistë me Peter Fajt dhe do të kthehemi në studio me analistët Alma Lama dhe Artan Muaxhiri. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Regjia intervistën me zotin Fajt. Mr. Faith, thank you very much for sharing your time with me today. Thank you, Father Madirichu. Mr. Faith, the whole event in the northern part of Kosovo came a few months after reaching an agreement between Kosovo and Serbia, both in Brussels and in Ohrid. Logically, this should not be a normal course of event, but was not all this a return to a situation of direct and open conflict? Well, I think that the events of the last week were deplorable. We are now more than 10 years in the dialogue between Kosovo and Serbia. And on both sides, both in Kosovo, in Pristina, and in Belgrade, there seems to be a lack of political will to move towards reconciliation and normalization between the two states. I deplore and deeply regret the violence. It sets us back in the efforts to bring normal circumstances to Kosovo. But the most important thing is that the political leaders must show the willingness to compromise and to reach an arrangement as foreseen in the agreements that you mentioned. Mr. Faith, in reality, there is still no division of responsibility for Serbia in the attacks in the northern part of Kosovo a couple of days ago. Is there not a political calculation, even in the international one or international stage, for the involvement of Belgrade in this attack? Isn't Belgrade today directly involved in all this scenario? Well, the investigation is still ongoing, and I'm speaking to you from a distance. I'm not on location, but there are indeed indications, given the quality and the amount of weapons and equipment that have been found, that there is some form of tacit or active support from the Serb authorities. But I would hate to prejudge the outcome of further investigation work. Mr. Faith, Milan Radojčić, Vice President of the Serbian list, a party fully supported by Belgrade, has taken over the entire organization of this attack in the north and is in custody today. Serbia placed a large number of its army and weapons on the border with Kosovo. Instead of dialogue, are we seeing efforts to create a new front in the Western Balkans? I think one of the first questions I've asked myself, and I'm not the only one, is if the Kosovo Serb armed elements have been acting autonomously or with the support of Belgrade. Again, it looks as if there has been some form of support, but it could also be that President Vučić has lost control
over the armed elements in the north. If that were the case, I'm only asking myself, but if that were the case, I think we are in a much worse situation, because then it's not only a matter of the dialogue between the two capitals, but it is also a question of keeping under control an organization that has its own negative agenda and that is probably bent on frustrating, sabotaging the outcome of the dialogue. So I hope very much that the Serb authorities will clamp down on the armed elements that have been entering Kosovo and punish them under the Serb law as they should be. But the Serbian government is disclaiming its build-up of army on the border with Kosovo. Without doubt, there is a dangerous situation in the northern part of Kosovo today. Do you see the signs of increased so-called war games? Again, it's difficult for me to judge. I have noted that KFOR will receive reinforcements from the United Kingdom. I see this as a sign that the military commanders are aware of the increased threat picture and that the reserve is needed to provide additional force protection. But let me be very clear. It is up to the Kosovo police and not up to the military to deal with instability and with armed elements in the north. The military are not there permanently to police the north of Kosovo. They can support, back up, just as EU-LEX can do, the Kosovo police, but it's up to the Kosovo police to be the first responder and to assume responsibility. But we see, as you say, the increased number of the KFOR troops in the northern part of Kosovo. We see the engagement of more EU-LEX and other troops in the northern part of Kosovo. Isn't this becoming a situation that is rather political, more a military-handled situation in the north? Well, it shouldn't be. It shouldn't be. And it is, as I said earlier, it is up to the political leaders now to assume their responsibility. In the first place, and as a first step, they should try to de-escalate the situation by showing readiness to resume the dialogue through the mediation of Mr. Borrell and Ambassador Lajčák. They should also create for themselves the necessary room for compromise. I think it is important that governments inform the people in their countries about the benefits of a positive outcome of reconciliation as a first step towards membership of the European Union. You should be aware that we are in a different context, very different context compared to where we were in 2008 or 2012 when I left Kosovo. We are now seeing a war of aggression by Russia against Ukraine, and the European Union is considering taking steps towards enlargement and reform, enlargement that could also take in the countries of the Balkans, including Kosovo and Serbia. The date mentioned is 2030, so there is time, but there is not much time. And I think for Kosovo in particular, it would be a huge benefit if they could move towards membership right in the first wave. Kosovo is a small country. I am myself from the Netherlands, also a small country. I know what it means to have alliances and friends.
And therefore, I would impress upon the government of Kosovo, Prime Minister Kurti, not to risk the friendships and the support he has received over the past years from the Americans and from the capitals in Europe. I think if that were to happen, Kosovo would be worse off. So let's not try to talk each other and ourselves into war and catastrophe, but let's move towards a more positive narrative, towards reconciliation and resumption of dialogue. Mr. Faith, you have been criticizing a bit Mr. Kurti, but isn't Pristina government and the leadership in Kosovo trying to raise awareness among the international community that Serbia is preparing to attack Kosovo? Isn't Kosovo at this time not increasing tensions rather than Serbia, for example? Well, I consider Albin Kurti a friend and a highly competent leader of his country, so I hope he will not take me badly when I say these things. I'm saying this as a friend of Kosovo and as a friend of the current government. I'm not sure if I could conclude at this stage that Serbia is about to launch aggression against Kosovo. I think the international community in Kosovo, NATO, KFOR, the European Union, the United States Embassy have their own excellent information, and I'm sure their assessment is not immediately in the direction of warfare. So let's distance ourselves from doomsday and let's focus on positive outcomes. You are calling Pristina and Belgrade for a dialogue, but would you tell me what is its meaning in actual format and approach after the developments in the north? Shouldn't first be established a security and then move forward towards the negotiations? No, I think there is no reason why the political dialogue cannot restart immediately. I don't think we should wait for a long time until all the military have been deployed and the north is totally stable. I think the two processes can very well go in parallel. So we should not, I repeat, and I want to be very clear on this, we should not think in terms of military confrontation. We must continue to think in terms of political willingness to move towards reconciliation. I think that is very important. That is certainly the message that the ministers of foreign affairs of the European Union are giving to High Representative Borrell and to Ambassador Lajčák. I think these two gentlemen are open and willing at all times during the day and the night to receive the leaders of Belgrade and Pristina and to talk about substance. That is the implementation of the agreement of March this year, the establishment of some form of autonomous municipalities for the Serb community, and as a reciprocal step, admission, in particular admission of Kosovo into international organizations, in particular the United Nations. Mr. Faith, you are mentioning both facilitators, Mr. Lajčák and Mr. Borrell, but in Pristina there is a mistrust on both of them after many months, and Pristina is not very much willing to discuss issues directly with them. Well, I'm sorry to hear that, really, because this is not how it works. Mr. Borrell and Mr. Lajčák are reporting back at regular intervals to the member states of the European Union.
And they are coordinating very closely with Washington, with Paris, and with Berlin in particular. So if there is a presumption that these two leaders, Borrell and Lajcak, are not even-handed or are not impartial, then it is an accusation against the whole of the European Union and the United States. I think it would be fanciful to think in those terms. This is the best that the European Union can offer. The European Union has been at it now, as I said, for 12, 30 years. I have been part of it at the beginning until 2012. There was also criticism against what I did. To be a mediator is not easy. But to go a little further, to be a mediator when the two sides have no political will to move forward is terribly frustrating. Mr. Faith, and would you tell me, for example, there is a fear in Kosovo of the association of municipalities with the Serb majority, as much as there is a fear in Belgrade of the recognition, even de facto, of Kosovo. And it even changed the whole course these last months. How does the EU strike a balance between these two fundamental elements for both sides? Well, you said it correctly. Those are the main issues on the table. And as we speak, we are now in a context of disinformation, of nationalistic hyperbole and narrative. So other than, say, 10, 15 years ago, the climate is becoming more and more difficult. And that gives me pause to really repeat what I said, that it is better to come to an arrangement now and not wait for more years. So I think the association should be established according to the law of Kosovo, and there should be a mechanism, I think that is already foreseen, for appeal and for intervention, mediation by the European Union in case there are complaints about the implementation of the project of establishing the association. I think that would give sufficient safeguards for Kosovo to ensure that this project is not leading to trying to wreck the whole project of Kosovo's independence. And similarly in Serbia, President Vučić will have to convince his compatriots that normalization may not necessarily mean recognition, but it will certainly have to mean admission of Kosovo into international organizations. Only on those conditions will Kosovo and Serbia become members of the European Union. As matters stand now, I'm afraid, they will not qualify for doing so. It is clear from the papers that are circulating now about enlargement of the European Union that there are conditions attached to admitting the countries of the Balkans, particularly those that have territorial conflicts on their territories. And Mr. Faith, let me ask you, do you really believe that both leaders will find their courage to move ahead as you are describing? I think they will have to. I mean, it has been seen in history that there were courageous political leaders who had to take much more existential steps for their countries in order to liberate themselves of the constraints of the past and to move forwards towards a better future. I'm not going to give you a lesson in history, but the way President de Gaulle, for instance, mentioned to solve the problem of the Algerian independence was an example in question. And so true leadership means courage,
and means taking the right turn in history. And I think the two leaders will have to accept it. Peter Veit, thank you very much indeed for joining me today. Thanks a lot, sir. Falamadirchu, once again. Thank you. Peter Veit ish përfaqësues civil ndërkombëtar në Kosovë, duke folur për Radiotelevizioni 21. Pra, ky ishte qëndrimi i zotit Veit. Në fakt, ka disa zhvillime brenda ditës së sotme, përfshirë edhe arrestimit në Beograd të Milan Radojčić, aktorit kryesor të sulmeve terroriste në Kosovë, dhe pastaj ka dhe zhvillime tjera edhe nga Sarajeva për deklarimet e prokurorisë të Beogradit. Ka zhvillime tjera edhe për largimin ose mos largimin e forcave serbe ushtarake prej kufirit me Kosovën. Pra, por po shkojmë gradualisht. Këto janë qëndrimet e zotit Veit. Dhe zoti Veit nuk e përjashton mundësinë që Beogradi zyrtar të jetë i përfshirë qoftë në mënyrë të heshtur, qoftë në mënyrë aktive në gjithë zhvillimet në veriun e Kosovës me 24 shtator. Alma Artan. Unë mendoj që zoti Veit si një diplomat dhe si gjithë diplomatët e tjerë, të cilët i kuptojnë shumë mirë situatat, por natyrisht i zgjedhin fjalët mirë kur flasin, flet në mënyrë të tillë. Të gjithë janë të bindur që është dora Beogradit, sepse janë të gjitha faktet që tregojnë këtë, fakte që i ka ofruar pra policia e Kosovës nëpërmjet provave materiale, që është Beogradi i përfshirë në të gjithë këtë sulmin terrorist që cilësua si i tillë, të 24 shtatorit brenda territorit Kosovës, por sigurisht me gjuhë diplomatike thonë që do presin hetimet në mënyrë që institucionet zyrtare pra të dalin me një përfundim që besoj që do të përputhet me këtë. Po vetë fakti që një diplomat thotë që unë me gjitha të ka indicje dhe besoj që është dora Beogradit, pra që Beogradi është i përfshirë, është treguesi qartë që në perëndim diplomatët aktiv dhe jo aktiv, miqtë e Kosovës, por dhe jo të Kosovës, e din shumë mirë se çfarë ka ndodhur. Nuk është e vështirë pra për ta kuptuar. Por le të themi që zoti Veit ishte përfaqësuesi i BE-s në Kosovë dhe mbikëqyrësi i pavarësisë, pra i procesit pavarësisë, foli si një mik i Kosovës për hir të së vërtetës. Ai kishte shumë këshilla dhe shumë porosi, përveç mënyrës se si e lexon pra zhvillimet në Kosovë. Sigurisht që bëri dha këshillat të nevojshme dhe kur thuhen nga diplomatë dhe miq Kosovës, ndoshta edhe për publikun, por sidomos për qeverinë duhet merren pak më seriozisht se sa vetë debati i brendshëm që zhvillohet në shoqëri, nëpër media e tjerë. Ai tha disa gjëra shumë me rëndësi, nëse kalojmë në intervistën pra. E para, domethënë ishte kritik ndaj mënyrës se si qeveria, ndaj diskursit, ndaj fjalorit të qeverisë, jo vetëm tani, po prej fillimit të kësaj qeverie që në vazhdimsi ka përmendur luftën. Ka përmendur në për media ndërkombëtare, duke paralajmëruar bashkësinë ndërkombëtare, po vetë fjala luftë, domethënë dhe ky lloj fjalori nuk i ka shërbyer Kosovës. Përkundrazi, madje edhe pala tjetër, pala kundërshtare, pra pala armiqësore, Serbia është munduar që pikërisht të akuzojë Kosovën për këtë lloj fjalori, sikur vetë Kosova po kërkon luftë. Pastaj një porosi jashtëzakonisht e rëndësishme që tha zoti Veit është ruajtja e partneritetit dhe miqësisë me miqtë e Kosovës. Dhe këtu dihet për kë është fjala, është për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për të gjitha ato vende të perëndimit të cilat e kanë mbështetur Kosovën. Në vërtetë është që ka pasur një krisje të këtyre raporteve për shkak të mënyrës se si është sjellë qeveria Kurti, domethënë vetëm pak përpara kemi pasur acarim të raporteve dhe miqësia dhe raportet nuk janë të dhëna një herë për gjithmonë. Dhe këtë kur ta thot një diplomat, kur ta jep këtë këshill, domethënë duhet të merret seriozisht. Një sekondë, duhet që ta ndërlidh këtë çështje. Zoti Veit kërkoi që të mos përdoret më shumë narracioni se Kosova ndodhet në sulme, po megjithatë më duhet që ta komentojmë edhe një çështje që ka të bëjë me një intervistë të presidentes Osmani dhënë CNN-it posaçërisht gjatë ditës së sotme, në cilën thotë se Kosova është në sulme, është viktim e një akti të agresionit. Pra, ky është narracioni që prap vazhdon të qarkullojë në opinionin publik. Kjo ka të bëjë me faktin se Kosova vërtet ka qenë në një presion ushtarak
të Serbisë në ditët e fundit? Ka ndodhur pra ngjarjet e 24 shtatorit, ka pasur tentativ, por fjalori i luftës është prej momenti që ka filluar lufta në Ukrainë. Do me thënë është shumë i mëhershëm. Ashtu si që tha dhe nuk mendoj sepse Serbia nuk guxon ta sulmojë ushtarakisht Kosovën. Do me thënë, sepse do hynte në luftë me NATO-n. Kosova mbrohet nga NATO. Ajo çfarë ka ndodhur është një sulm ku Serbia, do me thënë, ka hedhur gurin dhe ka fshehur dorën. Pra ka organizuar, ka mbështetur ata serbët e Kosovës, ose mund të ketë pasur edhe element të Serbisë, por nuk është e barazvlefshme me një sulm ushtarak që vjen nga Serbia drejt NATO-s. Do me thënë, kjo duhet thënë. Por unë po thoja që fjalori që ka qenë, do me thënë, i tyre, gjatë gjithë kohës ka qenë fjalori i luftës. Në disa media ndërkombëtare, do me thënë, që në Kosovë luftë, Serbia kërkon luftë. Jo, nuk mendoj që i ka shërbyer Kosovës kjo, dhe besoj që edhe ne kemi diskutuar shpesh këtu në studio që nuk është mënyra se si thuhet. Por sigurisht që edhe në lidhje me intervistën, ajo duhet të theksohet se çfarë ka ndodhur. Dhe bota e di, në fakt, ambasadorët dhe diplomatët e konsideruan një sulm terrorist. Mund të jetë agresion, do me thënë. Nuk e di se si specialistët do ta... si sulm terrorist. Disa herë ka përmendur. Tani, specialistët ushtrisë apo ushtarak do duhet ta cilësonin saktësisht. Mirë, po çështja është që ky është një tregim që po vazhdon. Do me thënë, ne kemi parë një armatim ushtarak të nivelit të rënd, kemi parë tentativën pra ato çfarë ndodhi, por mendoj që ende do dalin gjëra të reja, siç po i shpalosen çdo ditë. Kështu që edhe një gjë para se të kalojmë, do me thënë tek të Artani, në lidhje me ato çfarë tha Fejt, tha edhe një gjë shumë e rëndësishme në lidhje me mënyrën se si duhet sillet Kosova ndaj ndërmjetësuesve. Sepse edhe këtu ka pasur akuza të rënda ndaj ndërmjetësuesve, edhe ai e tha që jo, kjo nuk është mënyra se si funksionon diplomacia dhe akuzat nuk janë në të mirë të Kosovës, do me thënë për ndërmjetësuesit. Kështu që edhe kjo besoj që do duhet të merrej parasysh, sepse këta nuk punojnë dhe flasin në emrin e tyre, këta raportojnë, këta japin llogari, pra nuk veprojnë në kokë të tyre në lidhje me procesin dhe të akuzosh, do me thënë dhe të fajsosh, është krejtësisht jo diplomatike dhe mendoj që nuk i shërben as pak procesit. Po zoti Fejt, apo gjithmonë kemi pas këtë dilemë si me ja shqiptum mbi emrin u tregua jashtëzakonisht realist. Pra është shumë mirë për ne, shumë pozitive kur një diplomat i kalibrit i tij është realist për situatën tonë, por po ashtu pati edhe një diskurs, disa dozat një gjuhë miqësore, pra ishte me siguri pak edhe nostalgjia, sepse ka kalu një pjesë tjetës këtu edhe për dallim prej shumë diplomatëve tjerë ndërkombëtar që nuk kanë lënë gjurmë të rëndësishme në Kosovë, apo kanë lënë gjurmë negative. Zoti Fejt është qu, pra ka qenë pak më ndryshe, ka qenë më konstruktiv, edhe pat shumë gjëra. Me dy kapela. Por në fakt tani nuk ka, pra unë mendoj që do t'ishte mirë ndoshta që qeveria Kosovës të angazhonte si ndonjë bashkëpunëtor të jashtëm apo si ndonjë lloj lobuesi si zotin Fejt, sepse ka lidhje edhe e një mirë, ka një imazh pozitiv edhe njohje sa i përket rajonit, por dy gjëra, pra e para pajtohem që elementi i ruajtjes së alatëve është kryesori, sepse ai e din, ai është edhe në BE, ka qenë në Kosovë, pra ka kontakte edhe me diplomatuaj, i ka të dyja perspektivat, edhe e din sakt sa të dëmshme janë idetë që Kosova është e vetë mjaftueshme, pra sepse nuk është as politikisht, as ekonomikisht, edhe krijimi një imazhi artificial i bën keq vetëm Kosovës, pra imazhi që Amerika mund të brengoset për ne, por në fund ne jemi shtet sovran dhe vendosim si dëshirojmë, pra në kontekste gjeopolitike, geostrategjike, kjo nuk shkon ashtu, edhe duhet që t'i ruajmë alatët, pra ai tha që ka mik kryeministin Kurti, edhe ka vlerësim të lartë, edhe për këtë arsye, pra të gjitha ato kritikat që i tha duhet merren me dashamirësi, sepse... Ato ishin kritikat për kryeministin Kurti dhe për qeverinë e Kosovës në një periudhë pak më herët se sa 24 shtatori.
kur kryeministri kishte përpjekjet mos se dëgjante Bashkinë Ndërkombëtare, por në fakt për 24 shtatorit ka ndryshuar rrethanat, ka ndryshuar gjërat, e ka ndryshuar edhe mënyra e veprimit edhe të qeverisë Kosovës. Kemi parë krejtësisht një narracion tjetër, edhe për presidentës edhe për qeverisë. Gjëja fundit që desha ta përmend ishte se thatë që jemi kthyer mbrapa në diskurs, sepse gjuha e përdorur nga lideret edhe në Prishtinë edhe në Beograd është shumë nacionaliste, shumë populiste, edhe pra kjo i bën dëm, por për këtë një pjesë të madhe të fajit e ka Bashkia Ndërkombëtare, pra sepse me neglizhencën dhe me ngadalësimin e procesit dialogut veçanërisht në raport me Kosovën, pra ka bërë që të zbehet edhe vullneti edhe i politikanëve edhe i qytetarëve për krahja e tyre ndaj procesit dialogut, sepse nuk kemi pas benefite konkrete, edhe për këtë arsye është pa si një proces i cili është aty vetëm formalisht, edhe për këtë arsye pra janë krijuar edhe hapësira për njerëz agresiv, njerëz terroristi që është edhe Radojqiqi që ta shfrytëzojnë këtë hapësirë pra të mos efikasitetit politik. Mirë po, ju përmende edhe deklaratën e presidentes Osmani sot, po është e natyrshme sepse edhe presidenti Osmani edhe kryeministri Kurti dëshirojnë që ta maksimalizojnë këtë situatë pozitive politike, sepse është moment në rrallë në shumë vitet e kaluara që gjithë Bashkia Ndërkombëtare të gjithë politikanët janë kundër Serbisë, pra e konsiderojnë si një sponsorisuese të terrorizmit, e ndërlidhen me Radojqiqin, pra u desht mbrëm presidenti Vučić që të distancohet nga ai, që të premtoj se do të ketë masa edhe ndaj tij, edhe sot u bë një lloj spektakli aty, por kryesore është që edhe BE-ja, pra për cilën edhe kryeministri Kurti ka pas shumë kritika, po e përmend fjalën terrorizëm, edhe është një momentum jashtëzakonisht pozitiv për Kosovën, edhe natyrisht që dy liderët synojnë që ta shfrytëzojnë deri në maksimum, sepse është i mirë për Kosovën, por natyrisht edhe ata duhet ta dinë që kjo nuk do të zgjasë përgjithmonë, pra do të konsumohet dhe në një moment do të vinë në tërheqës edhe asociacioni edhe gjëra tjera të vështira që duhet merren. Pashmangshme përmend edhe Milan Radojqić, aktori kryesor i sulmeve terroriste, u arrestua në Beograd, prokuroria serbe dha disa prej arsyetimeve se pse u arrestua, në mesin e tyre është prodhime dhe mbajtja dhe trafikimi armëve të zjarrit dhe lëndëve shpërthyese, si dhe vepra të rënda kundër sigurisë së përgjithshme. Dyshohet, thuhet se kanë ardhur këto armë gjatë një periudhe më të gjatë kohore prej fillimit të vitit deri në shtator, kryesisht përmes Tuzlës së Bosnjë-Hercegovinës. Pra, ky është rrëfimi i një palë. Ky është rrëfim Ky është rrëfim i rrem, domethënë edhe është proces fars, domethënë që nuk besoj që është dikush që mund ta besoj. Sigurisht që Beogradi pas sulmit të 24 shtatorit dhe pranimit të vet Radojqiqit, që ka qenë pjesë e sulmit dhe ai pranim ka ardhur si pasojë vetëm për të shpëtuar fytyrën e Vučićit apo jo, sepse përndryshe nuk do ta kishte pranuar. Ky lloj rrëfimi është tërësisht i pabesueshëm dhe të gjithë e dinë që kemi të bëjmë me një proces falso, si thua, të rrem, që mund të bëjnë sikur po hetohet, sikur mban përgjegjësi e tjerë, por nuk është i besueshëm. Por implikimi i Bosnjës sigurisht që është një mënyrë për të hequr përgjegjësinë nga vetja, më thënë për t'ja lënë Bosnjës, ndërkohë kishim reagimin e ministrit të brendshëm apo të jashtëm të Bosnjës që e mohon një gjë të tillë, të brendshëm që e mohon një gjë të tillë. Edhe administrata federale e policisë në Bosnjë. Sigurisht, kjo është domethënë tentativë për të hedhur gurin diku tjetër, për të hedhur farin diku tjetër dhe pse jo për të krijuar një lloj mjegulle në të gjithë këtë histori, për të shpërndarë përgjegjësi. Për të fshehur ato pamje që i kemi parë me armatimin. Faktet janë të pakontestueshme dhe do ta ketë shumë të vështirë Vučić dhe Serbia tani për të bindur Bashkinë Ndërkombëtare që ata nuk qëndrojnë pas këtij sulmi. Por duke parë intervistën e tij në CNN, ajo çfarë ishte më së qartë dhe që ka shpërfaqur si thua tërësisht strategjinë e tij
të gjithë kësaj kohe, pra, të gjithë kohës së bisedimeve, është evidente në planin diplomatik ka tentuar të luajë njeriu konstruktiv, bashkëpunues me bashkinë ndërkombëtare, sikur është i gatshëm për marrëveshje dhe t'ja hedh fajin palës tjetër, pra t'ja hedh fajin Prishtinës apo Kosovës, që këta janë ata që nuk duan të nënshkruhen, këta janë ata që bëjnë probleme, që krijojnë probleme në veri etj, por nga ana tjetër në terren ka punuar në mënyrë të vazhdueshme për të krijuar tensione dhe trazira. Pra, kjo është ajo strategjia shumë dyvjeçare ndoshta ose edhe më e vjetër, por që tani ka dalë zbuluar. Domethënë, tani është zbuluar plotësisht kjo strategji. Tani më intereson, e ka një pjesë Peter Fajt ku flet për mundësinë, nuk po them që ka dashur të shfaqsoj Vučićin në Beograd, mundësin që Vučić të ketë humbur kontrolin mbi grupet e armatosura në Kosovë. Jo, nuk besoj që është kështu, sepse shifet qartë i gjithë municioni vjen nga ushtria. Do me thënë, ajo nuk mund blihen as në për tregjas, edhe akuza për Bosnjën, çfarë interesi ka Bosnja, do me thënë, që t'i fusë në Kosovë, ose nëse ja le fajin Dodikut dhe Rusis, prapë do me thënë, dalin aleancat të tjera ku fajtore sërish është Serbia dhe Vučići, por është shumë e vështirë që dikush ta besoj. Unë nuk mendoj që i kanë dalë nga kontrolli, përkundrazi, sepse ai mbështeti publikisht, ai mbajti 3 ditëzie, shpalli 3 ditëzie për terroristët e vrarë, e pranon, e ka mik këtë, si quhet, Radojčićin, ai është dora e djathtë e tij në veri të Kosovës. Kështu që nuk besoj që këtë rrëfim apo justifikim mund t'ja besoj dikush. Ata ka një deklarat të presidentit Vučić në CNN mbrëm dhe kryesisht në lidhet edhe me Radojčić dhe në këtë mes, e beson që çdo gjë që tha Vučić mbrëm në televizion e bëri sot me prokurorinë e tij në Beograd, arrestoi Radojčićin me akuzat të cilat nuk janë shumë të qëndrueshme, siguria e përgjithshme mund të rrezikohet edhe në trafik për shembull. Ishte një video sot që qarkullonte në media, sepse mbrëm pas intervistës në CNN, Vučići ishte shkuar te miku i tij Mariçi në Çiriliçë dhe kishte dhënë një intervistë pakrahasimisht më të lehtë dhe më ndryshme, dhe tani disa pyetje edhe të Kristiana Mampur edhe të Milomir Mariçit ishin të njëjta, mirë po përgjigjet ishin diametralisht të kundërta. Edhe sa i përket Radojčićit, pra aty tha që ne do t'i ndjekim të gjitha ata në CNN, do t'i ndjekim të gjitha ata që kanë bërë, që kanë shkelur ligjin e kështu me radhë, ndërsa këtu tha unë nuk do t'i sulmoj ata kanë ikur nga terrori kurdi. Pra ishte gjuhë krejtësisht tjetër dhe i kishin nda ato klipet vetëm sa për ta tregu hipokrizin e tij. Në gjithë këtë mjegullnaj, vetëm një gjë është e sigurt që Aleksandar Vučić është në pozitën më të vështirë që ka qenë këto 15 vitet e fundit ndoshta. Edhe ideja është që tash fakte kështu të sakta nuk kemi 100%, ka indikacione, ka video, mirë po duhet kaloj edhe pak më shumë kohë, kemi edhe ndoshta ndonjë informat nga shërbimet sekrete të ndryshme kështu më radhë, pra për gjithë kontekstin, për gjithë panoramën e asaj që ka ndodhur, por një gjë është e sigurt që kushdo që e ka bë këtë, e ka bë me dëmtu Vučićin, sepse ka qenë qartë që, siç tha edhe ai generali i ushtrisë, jo me 30, po as me 14.000 ushtarë që i kemi, ne nuk mund të hyjmë në luftë me NATO-n në Kosovë, kështu që ka qenë pra diçka që dikush tash ose Radojčići ose ndonjë element brenda aty ka diçka që logjikisht pra nuk shkon, sepse dëmi ka qenë i parashikueshëm edhe shumë i madh. Pra në çdo medium fajsohet Serbia edhe është pra vetëm nëse pra ka shumë pikpyetje. Tash edhe kjo ideja për me përfshi Bosnën, kjo është një marrëzi, sepse nuk ka lidhje ku i kanë ble ata. Më rëndësi është që Radojčići ka qenë pjesë e afërt e Vučićit, edhe ato kanë qenë armatim, ai ka qenë armatim i Serbisë, edhe nuk ka, pra janë tendenca kështu të kota që edhe më shumë e zhysin Vučićin në fajsi të plot,
por ideja është që, e thash, Kosova duhet ta shfrytëzoj këtë momentum, sepse do të vinë, pra kjo në një moment do të kaloj, edhe Serbia me siguri se edhe aktualisht është duke lobuar, duke dhënë para shumë edhe në Bruxelles dhe në Washington që gradualisht ta ndryshoj diskursin, por po. Për shembull, ky pranimi i një pjesë, si thosh, gjysmë gënjeshtre i vet këtij komandantit ushtarak të ushtrisë serbe që ka pasur serb rezervistë që janë stërvitur në zonat ushtarake, domethënë të Serbisë, është tregues i qartë. Ata sigurisht që kalojnë, thonë që s'ka qenë Radojqiqi, por vetë fakti që e pranojnë që ka pasur, sepse pamjet e tregojnë një gjë të tillë, më thënë është që janë vënë me shpatulla pas muri, me faktet që janë publikuar nga policia e Kosovës, kështu që gënjeshtrat të cilat po i thonë, po kalojnë nga gënjeshtra në një gënjeshtër tjetër, edhe kjo në lidhje me Bosnjën, dhe një gënjeshtër nuk mund mbulohet nga gënjeshtra tjetër, vetëm përkeqësohet situata, kështu që Serbia është në këtë situatë. Në një situatë të këtillë, zoti Fajt përmendi edhe pamundësinë që forcat ndërkombëtare paqëruese ta bëjnë punën e ta shuaj policëve të Kosovës. Pra përgjegjësia mbetet mbi policinë e Kosovës sipas zotit Fajt, dhe forcat paqëruese duhet të jenë aty që ta mbështesin policinë. Por kemi patur kohë të fundit shumë diskutime nëse KFOR-i po e merr nën kontroll veriun e Kosovës. Tani ka gjasa, ka shtesa, ka 200 forca të reja të Britanisë Madhe, ka paralemrimet Gjermanisë që mund të shtoj numrin e forcave të tyre, pastaj megjithatë Shtetet e Bashkuara thanë se nuk do ta shtojnë numrin e tyre, ata kanë një numër të caktuar në Kosovë, por megjithatë ka përpjekje nga të gjitha anët që të ketë më shumë forca shtesë të KFOR-it. E para, do më thënë, forca shtesë vinë për shkak të rreziku që vjen nga Serbia, për t'i treguar që ne jemi këtu e mbështesim plotësisht Kosovën, kështu që as të mos e imagjinosh ndonjë sulm ushtarak. Kjo ka të bëjë me kufirin. Do më thënë, kjo ka të bëjë me kufirin, kjo ka të bëjë me misionin e NATO-s mbështetur në rezolutën 1244 dhe marrëveshjen e Kuvmanovës. Do më thënë, nuk diskutohet që territori i Kosovës mbrohet nga NATO. Ndërsa, nëse vim tek pyetja jote, domethënë se a duhet KFOR-i ta marrë apo kjo që po diskutohet apo duhet policia. E para duhet lexohen dy gjëra. Vetë fakti që edhe vetë KFOR-i thotë që është policia ajo që duhet merret pra me punët policore, si thua, dhe e gjithë Bashkia Ndërkombëtare po thotë këtë, kjo do të thotë, kjo duhet lexohet që këta po i japin mundësinë e ushtrimit të sovranitetit shtetit të Kosovës. Domethënë, ushtrimit të sovranitetit. Nëse më herët kishim kërkesën për shkak të ngjarjeve pra në veri në komuna që tërhiqet policia e Kosovës, duhet jemi realist që për forcat speciale këto ditë nuk është kërkuar që të tërhiqen, sepse do të përbënte nonsens. Përkundrazi po japin mbështetje dhe kjo duhet lexuar në mënyrë të tillë, do të thënë që i jepet mbështetje shtrirjes së sovranitetit. Pse? Sepse akti që ka bërë Serbia, pra akti 24 shtatorit, është jashtëzakonisht i rëndë. Kështu që ky është një mesazh po ashtu shumë i fuqishëm për Serbinë, duke thënë që po aty është policia e Kosovës, ne jemi që e mbrojmë Kosovën nga agresioni jashtëm, por ata duhet të ushtrojnë sovranitetin. Në lidhje me pyetjen që bët ju, a mundet KFOR-i? Unë kam bërë në fakt në pjesë e doktoraturës time që lidhet me misionin e UNMIK-ut, ka qenë pikërisht një nga çështjet që kam trajtuar lidhet pikërisht si mund të reagojë KFOR-i, misionet ushtarake, sidomos për veriun pra, kur kanë të bëjnë me protesta qytetare, me aksionet të tilla të cilat i bën policia. Dhe konkretisht për rastet, pikërisht një nga arsyet e 2004, se trazirave të vitit 2004 ku KFOR-i është kritikuar gjërësisht, por edhe më vonë, lidhet pikërisht me mënyrën se si funksionon ushtria, si funksionojnë ushtarët. Ata nuk janë të trajnuar pra për të marrë me trazira qytetare. I vetmi mjet që kanë, dhe është e kuptueshme si thua dhe justifikimi i tyre, është arma. Dhe që si mund të mbrohen ata përveç se duke gjuajtur me armë. Por nuk ka qenë qëllimi i tyre, domethënë, të vrasin njerëz, sepse kjo pastaj do të eskalonte në situatë, sepse qëllimi është që të mos shkaktohen viktima. Dhe në mënyrë të tillë, ju kujtohet kur ka pasur vazhdimisht trazira në veri të Kosovës edhe pas shpalljes së pavarësisë,
është sjell Gjandarmeria dhe Karabinierët, sepse ata janë të trajnuar për të marrë me njerëzit. Kanë të gjitha mjetet e nevojshme, por dinë edhe komunikimin. Ushtari është për të përballur me ushtarin tjetër, ushtria është të përballur me ushtrin tjetër. Kështu që kushdo që propozon që ta marrë në duar KFOR-i dhe të shpallet një zonë ushtarake, si thua, mendoj që nuk e njeh mirë realitetin. Këtu nuk e njeh as Edi Rama. Si duket, por ai nuk ka thënë, prapë se prapë ai nuk ka thënë që të mos jetë policia. Unë prapë nuk e kam qartë çfarë kërkon të thotë me atë. Edhe këto paralajmërimet për rritjen e numrit të ushtarëve të KFOR-it e rëndojnë akuzën ndaj Serbisë, pra sepse nëse Serbia është shkaktare e gjithë këtij problemi, e gjithë këtij tensionimi, atëherë dhe nëse për fajin e saj duhet të vinë edhe ushtarë shtesë edhe nga Britania e Madhe, ndoshta edhe nga Gjermania, 400 maksimalisht e kështu me radhë, pra kjo vetëm sa e përforcon fajsinë e saj edhe vetëm sa e rrit peshën e problemit, pra sepse ata edhe nëse vinë nuk do të largohen me njëherë, pra do të kaloj një kohë edhe do të ketë edhe një inercion. Por sa i përket KFOR-it, edhe unë mendoj që do të ishte absurde që të kthehej pra dhe ta merrte në kontroll, por një mundësi e vetme do të ishte që KFOR-i të shkonte aty për një kohë shumë të limituar, shumë të kufizuar dhe në marrëveshje me qeverinë e Kosovës. Pra nëse eventualisht është ndonjë plan, mund të bëhet ndonjë plan për demilitarizim të asaj ane apo për rishikim, do thotë për ndonjë lloj deminimi apo për ndonjë kontroll më të thellë sa i përket armëve, po atëherë për një kohë të caktuar dhe me marrëveshje me një plan pra operativ edhe me qeverinë e Kosovës, por në asnjë mënyrë që KFOR-i të shkojë sepse atje i vetëm dhe ta mbajë sepse atëherë do të kishim një zonë të veçantë, zonë speciale dhe pastaj do duhet që të bënim negociata edhe për atë pjesë të veriut dhe nuk ka asnjë nevojë. Dhe ky do të ishte një precedent shumë negativ sepse me këtë çështje Serbia edhe në të ardhmen do të mund të krijonte probleme të tilla, pra nëse me një aspekt do ta merrte sovranitetin dikush tjetër në një pjesë të territorit. Por kryesore është që të gjitha këto po i shkojnë në dëm të Serbisë dhe absolutisht është kruciale që duhet që të shfrytëzohet ky momentum edhe në mënyrë diplomatike, pra me urtësi, me inteligjencë politike në mënyrë që të arrihet maksimumi nga kjo çështje, pra nga kjo situatë ku të gjithë e marrin në mbrojtje Kosovën dhe e sulmojnë Serbinë me të drejtë. Në lidhje me KFOR-in, do të thënë, kur ka qenë KFOR-i që ka pasur mandat që të merrej edhe me punët e policisë edhe pse nuk është marrë, më njëherë pas luftës apo jo? Do të thënë, në mungesë të policisë, KFOR-i është dashur të bëjë kontrolle makinash, njerëzish, ka qenë situata e jashtëzakonshme. Dhe vetë vonimi i policisë së UNMIK-ut, atëherë, sepse janë vonuar për shkak të procedurave, vendet, sepse OKB-ja operon me thirrje të shteteve që të dërgojnë, do me thënë, policët, nuk është se ka një trup të gatshme që mund ta zbarkojë menjëherë në një vend të caktuar, ku ka nevojë, ka pasur vonesa dhe po ta marrësh, po ta shohësh, do me thënë, në histori, do të shohësh që periudha ku janë kryer krime më shumë, krime të hakmarrjes, ka pasur probleme në Kosovë, ka qenë pikërisht ajo periudha derisa ka ardhur policia e UNMIK-ut, sepse ka qenë pak më kaotike, jo pak, po ka qenë shumë kaotike dhe nuk ka pasur, si thua, kush të kujdeset për rendin dhe ligjin, për ruajtjen e rendit dhe të ligjit. Por sot KFOR-i sigurisht që është në veri, sigurisht që është mbrojtës i kufirit, por është progresi është që është përgjegjësi ose ai që përgjigjet i treti, pra në linjën e hierarkisë, vetëm kur është më se e nevojshme, reaguesi i tretë. Edhe në aksionin e fundit, KFOR-i ka qenë aty, jo në fillim, por KFOR-i ka qenë aty në mbështetje, së bashku me EULEX-in, spaku sipas burimeve që kam unë, por nuk e ka konsideruar të nevojshme të ndërhyjë. Pse? Sepse këtë aksion e ka përballuar vetë policia e Kosovës. Sigurisht ata kanë qenë mbështetje. Në rast të një eskalimi më të madh, të mëtejshëm, ndoshta të asaj që ka pretenduar ose parashikuar Serbia që të ngrihej krejt populli, do të thënë krejt serbët në veri dhe të bashkangjitën terroristëve, do të thënë mision i cili ka dështuar, ndoshta atëherë sigurisht do të kishte edhe ndërhyrje të KFOR-it, por vetë ideja që të vijë aty KFOR-i siç kërkon edhe
që të mbetet vetëm KFOR-i, do të thënë, përveç që është një ide goxha konfuze, mendoj që nga ana e Serbisë lidhet vetëm me një fakt të thjeshtë. Largoj policia që të hiqet shtrirja e sovranitetit të institucioneve të Kosovës në veri të Kosovës. Tani përmendin një gjë që ka të bëjë me mbajtjen përgjegjëse të Serbisë. Këta e kanë kërkuar edhe një numër i madh i diplomatëve, por edhe nga Kosova, liderëve të Kosovës. Por megjithatë, pas gjithë kësaj që ndodh, Milan Radojčić, aktori kryesor i sulmeve terroriste në veri, arrestohet në Beograd, akuzohet për disa prej veprave. Ushtria serbe është në kufirin me Kosovën. Në anën tjetër, ka shumë armatim që është gjetur në pjesën veriore të Kosovës dhe kryesisht ndërlidhet edhe me ushtrinë e Serbisë. Pra, thjesht nuk janë këto të mjaftueshme për Brukselin që të ketë masa ndaj Serbisë, ne kishim masa ndaj Kosovës vetëm për faktin se nuk kishte një depërshkallëzim, domethënë në kuptimin nuk kishte një tërheqje të forcave policore për pjesës veriore. De facto po, por de jure do t'jetë gjithmonë vështirë, sepse tash kalojmë në nivelin e politikës edhe aty ka shumë interesa, ka shumë negociata, ka shumë kompromise, edhe gjithsesi se Serbia do duhet t'i bëj kompromiset më të mëdha absolutisht, por natyrisht që tash ndryshohet terreni, pra sepse bashkësitë ndërkombëtare aktualisht i konvenon një Serbi e cila do t'ishte bashkëpunuese për planet geopolitike, geostrategjike. Por bashkëpunimi e ra me datën 24 shtator. Po, mirë po, e tash... Serbia shkatroi atë të cilën në fakt të gjithë kanë menduar se nuk do ta bënte. Po, Serbia zyrtarisht po thotë që jo, do thotë tash nëse bashkësinë ndërkombëtare do t'i konvenoj në afatgjat, them, që të mos stigmatizohet, sepse të mos harrojmë, nëse vërtetohet në mënyrë ligjore, në mënyrë të drejt për drejt, në mënyrë zyrtare, me ndonjë dokument nga BE-ja, nga institucionet e BE-s, që Serbia, shteti i Serbisë është drejt për drejt fajtor apo iniciues i ngjarjeve në veri, kjo gjithsesi me automatizëm do të ketë edhe pasoja, edhe sanksione, edhe ndaj presidentit Vučić drejt për drejt si lider, por edhe ndaj shtetit të Serbisë. Pra nuk do të kaloj, edhe kjo është betejë kryesore e Kosovës, pra që shteti i Serbisë të identifikohet zyrtarisht si pjesëmarrës në akte terroriste që ndodhen në veri. Por po them, tash këtu jemi në terrenin e shitshëm të politikës, edhe kjo që po bëhet tash është për ne është jashtëzakonisht pozitive, ajo do të ishte shumë më pozitive, pra mirë po ajo pastaj do të duhej, ajo do të humbte shumë kohë në aspektin e dialogut, në aspektin vetëm nëse bashkësia ndërkombëtare pra synon që ta bllokoj dialogun edhe për një vit apo derisa të ndryshohet i gjithë konteksti, atëherë po, por me këtë insistim të bashkësisë ndërkombëtare që të kthehen palët në dialog, do të thotë kryeministri Kurti dhe presidenti Vučić, atëherë unë shoh që ndoshta do ta bëjnë, do ta hiezojnë këtë pjesë të fajësisë zyrtare shtetërore të Serbisë, me duke thënë që Radojčić ka vepruar kokë në vete, duke dënu ndoshta edhe Vulinin, ndoshta edhe tani duke gjetë ndonjë ide, ndonjë lidhje me dikën në Bosnjë e Hercegovinë, pra nuk e kanë të vështirë që zyrtarisht ta japin aty dhe pastaj ai del verzioni final, edhe natyrisht tash interesat e fuqive të mëdha do të kenë rolin kryesor, por po them fajsimi drejt për drejt i Serbisë zyrtar nga ana e BE-s dhe i Shteteve të Bashkuara të Amerikës do ta ndryshonte gjithë kontekstin. Pra pastaj do ta kishim një Milošević të ri, i cili stigmatizohet edhe i cili do të bllokohej edhe nga gjithë bashkia ndërkombëtare. Pra kjo e në bjend që Bashkimi Evropian po kalkulon për shkak të një bashkëpunimi që mund të ketë pas me Serbinë në fushën e armatimit për shembull për Ukrainën, ose në kohë të fundit në raport me Rusinë. Unë më shumë mendoj që kjo çështja e hetimit, që është kërkuar hetim ndërkombëtar, është goxha problematike, sepse kush do ta bëj? NATO mund të hetojë.
nëse ka mekanizma hetues. Por në sa kohë që Bashkimi Evropian ai ka thënë që hetimin ta bëj Kosova, po sa e besueshme do të jetë Kosova në këtë hetim, më thënë në raport me Serbinë. Mendoj që duhet një mekanizëm i pavarur. Është caktuar ndonjë, a do të caktohet, nuk kam parë asnjë lloj ideje. Pra kush do ta bëj? Kush e bën hetimin ndërkombëtar? A duhet për shembull ta bëjë ndonjë shtet apo shtete secili veç e veç? Cili mekanizëm, sepse nuk ka një të tillë që mund të hetojë nëse Serbia është e përfshirë pra në një sulm ushtarak ndaj Kosovës. Jo sulm kështu të dukshëm, por të padukshëm. Kështu që kjo situatë ku nuk ka një person të caktuar ose një zyrë ose një mekanizëm të caktuar, mendoj që do të përdoret për të krijuar një situatë ku nuk do të ketë një përgjigje të saktë. Dhe mungesa një përgjigje të saktë në mënyrë të qëllimshme do të përdoret për të vazhduar dialogun, pra për të mos shkuar me fajsin e plot ndaj Serbisë, por për ta përdorur këtë që palët sërish të ulen në dialog dhe të gjejnë një gjuhë të përbashkët në lidhje me... Unë duhet që ta dëgjojmë shkurt një deklarat të kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama gjatë vizitës së tij në Kroaci, në Zagreb, pikërisht për këtë fakt, dhe pastaj do të themi përsëri në pjesën e debatit. Regjia, nëse është e gatshme, deklarata e zotit Rama. Këtu nuk bëhet fjalë për masa të cilat domosdoshmërisht duhet marrin miratimin e të gjithë vendeve anëtare, po këtu bëhet fjalë për masa simetrike minimumi në raport me ato që janë marrë më parë për Kosovën, të cilat duhet merren edhe për Serbinë. Minimumi. Nëse nuk ka konsensus për të bërë më shumë në nivelin e Këshillit Evropian, ka programe, ka marrëdhënie të cilat përdoren për të thënë stop. Stop, dhe në asnjë mënyrë nuk mund të pranohet që në mes të Europës, në mes të një rajoni ku gjitha vendet kanë shprehur vullnetin që të bëhen antar të Bashkimit Evropian, një grup kriminal i armatosur gjejnë në vend, ushtarakisht me uniforma ilegale, ti marrë jetën një efektivi policie dhe pastaj ti gëzohet në thonjza ose jo në thonjza nderit më të lartë që mund të ekzistojë zisë kombëtare në vendin nga e ka origjinën. Kjo është kulm e papranueshme, e pajustifikueshme dhe e dënueshme. Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë gjatë vizitës së tij në Kroaci, të njëjtën gjë kishte dhe kërkesë edhe kryeministri Andrej Plenković gjatë po të njëjtës konferencë me gazetar me zotin Rama dhe u tha që mund të futen një pjesë e masave ndaj Serbisë. Tani, zoti Rama e saktësoi, nuk bëhet fjalë, edhe Kosova është në masa, pra në të njëjtat rrofshe po flasim. Pse nuk mundet një gjë e tillë që të bëhet? A mund ta vazhdoj aty ku e lam, se tek çështja e hetimit mendoj që është shumë delikate. Tani, ka një mundësi për mendimin tim, që është EULEX-i. EULEX-i është misioni i BE-s në Kosovë. Nuk kemi parë deri tani asnjë lloj indikacioni që BE-ja do t'i kërkonte EULEX-it që të hetonte. EULEX-i po ndihmon policinë e Kosovës, pra që të ishte një hetim ndërkombëtar. Prandaj po them që unë mendoj që nuk do të ketë një rezultat final. Unë mendoj që kështu do t'jetë. Paka shumë e ngjashme me situatën në detin e Veriut, kur u dëmtuan tubacionet e gazit, apo jo, që diplomatikisht nuk pat interes për të fajsuar ndonjë palë. Ka pasur shumë akuza, mendoj që është Rusia, por diplomatikisht nuk u tha asnjëherë se kush e kishte fajin. Tani, çështja e vendosjes së masave nga Bashkimi Evropian, me sa diun, është Komisioni Evropian që në mënyrë të pavarur, pra s'ka nevojë për miratimin e të gjitha shteteve, mund të ndërmarrë masa ndaj palëve, për shembull edhe në rastin konkret ndaj Serbisë, sigurisht që mund të ndërmarrë masa. Prandaj, duke pajtuar me Artanin që pritja e hetimeve që mund zgjasin pafundësisht,
ndoshta do të kemi, duke qenë se NATO KFOR-i ka mision të ruaj Kosovën dhe këtu kemi pasur me punë me paramilitarë dhe me municion ushtarak që kanë ardhur, mund të dalin me ndonjë deklarat, por prapë më shumë them që do të ketë një zvarritje që do të jetë në shërbim të një procesi të dialogut. Kështu që e kam pak të vështirë që të besoj që do të dalim me ndonjë komunikat finale ose vendim final, por sigurisht që masat, siç thotë edhe kryeministri i Shqipërisë, nëse ka vullnet politik nga ana e BE-s, mund të vendosen. Ose s'paku tani duken shumë imorale masat ndaj Kosovës krahasuar me veprimet që kanë ndërmarrë Serbia, që janë shumë më të rënda. Antarët e Bashkimit Evropian që janë mosnjohëse, e dyta ka një Hungari e cila mund edhe të prish pjesë të balancave të brendshme. Nuk besoj që mund ndikoj për masat. Për shembull, vetë Hungaria tani do të jetë nën masat të BE-s. Unë po shija një lajm që Hungaria ka ndërmarrë shumë vendime që pengon kompanitë europiane, pra që t'jenë konkurrente me kompanitë vendore etj. Dhe për këtë arsye kishte masa që do t'i ndërmarrë Komisioni miliarda të tjera, pa ato, vetëm në lidhje me këto masa që lidhet me kompanitë, vendosje tarifave etj. Kështu që edhe vetë Hungaria do t'jenë ndërmasa. Por, si që thash, Komisioni Evropian mund të ndërmarrë në mënyrë të pavarur, edhe nëse gjitha shtetet, jo të gjitha shtetet e BE-s janë dakord. Pra, kjo është çështja e vullnetit politik, që unë nuk besoj që Serbia do të kaloj pa u ndëshkuar këtë herë. Por jo që pres një vendim që drejt për drejt do të akuzohej Serbia që është e përfshirë drejt për drejt në këtë. E gjithë kjo gjuhë ashpër e cila nuk po ndalet as këtyre ditëve, pra edhe nga emisari Sarazin edhe nga njerët, pra dhe nga vetë Stano, i cilë që ishte një befasi e këndshme, pra sepse gjithmonë jemi mësu me pas një qasje tjetër, por dhe vetë Stano tha që pra përmendi fjallin terrorizëm e kështu më ratë, mos flasim për kërkesën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të zvoglohet numri i ushtarëve në kufi, pra kjo nuk besoj që do të kaloj pa një lloj mase, sepse do të ishte një lloj dopsie perëndimit e fuqive të mëdha në raport me Serbinë, pasi nuk mundet i gjithë ky diskurs edhe pak emocional, pra edhe shumë i saktë edhe shumë akuzues ndaj Serbisë të kaloj vetëm të mbetet vetëm diskurs, pra të mbeten vetëm fjalë të zbrasta edhe të vazhdohet sikur nuk ka ndodhur asgjë, sepse ka ndodhur diçka shumë e rëndësishme, shumë e madhe, shumë e rëndë, edhe Serbia natyrisht që duhet ta merr fajsinë e saj edhe dëmin e saj, por të mos harrojmë, do thotë edhe për te kësaj BE-s i konvenon që pas një kohë pasërisht të ketë një bashkëpunim edhe me Serbinë, edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektin politik, sepse është një akter e rëndësishme në Ballkan, edhe sa i përket Bosnës, edhe për Malit Zi e kështu me radhë, dhe izolimi i saj vetëm sot do t'i fuqizonte njerëz si Radojčići, pra pasi do t'ja merrte edhe adutin e fundit edhe Vučićit që për një jetë më të mirë, për një integrim me kështu me radhë, pra edhe pse nuk është që janë shumë pro, por një pjesë e konsiderueshme janë, edhe ka edhe njerëz normal pro-evropian atje. Kalkulime politike në kurriz Kosovës. Po, mirë, po, ideja është që pra tash edhe forcat më regresive, forcat më të mërshme, do të merrnin kështu, kujtohet pra si që kanë marrë në kohën e viteve të 90-ta, ku gjithë kriminalët ishin kriminal dhe ishin të ndërlidhur me shtetin për shkak se shiheshin si një lloj dalje nga ajo blokadë që ishte edhe për shkak sankcione dhe për shkak luftave në Ballkan, pra do ta dëmtonte në aspekt afatgjat gjithë Ballkanin nëse do të bëhej ashtu, sepse do t'i ndryshonte parakushtet, e nuk besoj që BE-ja është e gatshme që të veprojë me parakushtet të reja. Pra nëse ka ndonjë plan madhor, atëherë në rregull, por nëse duke e njoftë edhe BE-n, edhe neglizhencën, edhe interesat aty që u përmenden tash, jo vetëm Hungaria, por edhe Slovakia do të jetë një element pro-rus edhe natyrisht anti-kosovar me siguri, dhe ndoshta edhe Llajçaku do të bëhet ministri i punëve të jashtme. Pra ideja është që do të ketë shumë dilema për një
qëndrim 100% të unifikuar, por edhe unë pajtohem që masa do të ketë që e gjithë kjo të mos shkoj dëm, pra të mos mbeti vetëm... Mire, përmenu Lajçaku që Ministri Jashtëm i Slovakisë, ana dëmton tash në raport me të krejt kjo që kemi bë, me të kritikat të cilat janë bë Lajçakut edhe punës e ti. Shkurtimisht, nëse mundem. Nëse Lajçaku eventualisht do të bëhet Ministri i Punëve të Jashtme, kjo do të dëmtoj mas pari kryeministrin Kurti, sepse do të dëshmoj që kushdo që do të vjen pas ti, edhe Bill Clintonin nëse bëjnë njeriu më pro-kosovar, pra nëse me ndonjë magji politike, prapë se prapë fjala e parë e emisarit të ri do të jetë asociacioni, kompromise dhe kështu me radhë, pra nuk do të ndryshoj... Kjo është pjesa e fundit për cilin do të diskutojmë, alma para se dalim të kjo pjesë. Do me thënë, prapë unë duhet merre me këtë çështjen e fajsimit Serbisë. Me thënë se si mund të fajsohet zyrtarisht Serbia. Një variant tjetër mund të jenë që shtete veç e veç, që janë antarët NATO-s, që janë edhe pjesë e Quintit. Secilin nga këto shtete, pas një kohë, dhe më thënë të dalë me deklarata që ne kemi indikacione, që janë deklarata politike, që kemi indikacione që në këtë rast është i përfshirë drejt për drejt shteti i Serbisë. Dhe në qoftë se do të ketë një reagim, sepse institucionet e BE-s e kanë pak më të vështirë, dhe më thënë, sepse janë organizat, por në qoftë se këto shtete veç e veç, 3 nga të cilët janë antare të BE-s, pra shtetet të Quintit që është Italia, Gjermania dhe Franca, do të dilin me deklaratë të tillë, përfshirë SBA-n dhe Britaninë, pra që do të bashkëpunonin në një deklarat politike që po ne kemi indikacione, sepse ata e kanë njerëzit në terren, kanë trupat e tyre në terren, që Serbia është e vështirë, kjo politikisht pastaj do të ishte, si me thënë, një deklarat e fuqishme që do të dëmtonte shumë rolin e Serbisë në këtë rast, dhe sigurisht që mund të binte edhe BE-n për të ndërmarrë masat e tjera, sidomos 3 vende që janë pjesë antare të BE-s, ose njën nga këto vende, për shembull Gjermania ose Franca, mund të inicionte pastaj një veprim të tillë për sankcione. Këta për masat natyrisht ishte edhe pjesë e debatit të sotëm të Parlamentit Evropian, sepse në Parlamentin Evropian sot ka pas një zhvillim kozhat madh rreth çështjes Kosovës. Po, aty edhe mund votohet pas debatit dhe mund kërkohet ndonjë rezolutë që thuhet që ndaj Serbisë, e atëherë institucionet e BE-s do ta kishin shumë më të lehtë të vepronin, sidomos Komisioni Evropian, domethënë. Ka një deklaratë të deputetit kroat Tonino Picula, i cili thotë se jemi të shqetësuar për sjelljen e Serbisë edhe pas këtyre ngjarjeve, domethënë në tëndësi ka një zhvillim kozhat madh brenda vetë institucioneve të Bashkimit Evropian rreth krejt kësaj që po zhvillohet kohët e fundit në Kosovë. Të paparë, do të është pas sa unë nuk mbaj mend realisht që ndoshta prej pavarësisë që ka pas një mobilizim tillë pro-kosovar dhe anti-serb, sepse lobimet kanë qenë të hatashme, investimet kanë qenë të hatashme edhe në Bruxelles, edhe tash fundi edhe në Washington, edhe në kryeqendra tjera, pra ka pas shumë gjëra të palogjikshme që janë toleruar Serbisë dhe këto e nartë për shkak të lojrave ndryshme që ka bërë, por edhe lobimeve, edhe kjo është hera parë pra që as lobimet nuk bëjnë punë edhe gjua është shumë e ashpër. Në përmenda emisarin Sarazin që ishte pra erdhi këtu ditën e nesërme edhe ishte shumë i ashpër pra u takua me kryeministrin Kurti edhe pra ishte është një ofenziv edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës vazhdimisht pra janë kështu është e paparë deri më tani edhe kjo është e mira pra që kjo ka inercionin e vet, kjo ka rrjedhën e vet edhe nuk do të përfundoj pra mirë për Serbinë në asnjë variant. Por tani edhe dëmi do të mvaret pra edhe prej disa elementeve tjera. Nëse mund shtoj këtu, do më thënë, Serbia ka bërë dy gabime kapitale, fundamentale. E para, do më thënë, që është mbështetja këtyre grupeve paramilitare terroriste me armatimin e rënd. E vërteta është që prej pas luftës deri tani nuk ka ndodhur kjo, nuk është gjetur asnjëherë, domethënë. Ne e dimë që ata kanë qenë të servitur e të armatosur, ka pasur flitje për spitalin në Mitrovic që shërben si depo armësh etj, por në këtë mënyrë, siç janë zbuluar tani, kjo nuk ka ndodhur asnjëherë dhe nuk ka pasur organizim të tillë, të mirëfillt ushtarak në territorin e Kosovës që pas luftës, domethënë. Ky është gabimi i parë. Gabimi i dytë është që menjëherë kanë shtuar numrin e trupave në kufi, kanë dërguar ushtri në kufi, gjë që
ka ngritur sigurisht tensione dhe shqetësime në tërë bashkinë ndërkombëtare. Është një lloj përsëritje e skenarëve të Rusisë, ajo që ndodhi në Ukrainë. Ndërkohë që po ndodh lufta në Ukrainë, ndërkohë që, siç ju kujtohet, paralajmërohej vendosja e ushtrisë në kufi me Ukrainën dhe paralajmërohej pushtimi, do të thënë secili sot politikan apo diplomat apo njerëz që merren me sigurinë apo me analizat e ka në mendje këtë lloj gjendje apo këtë lloj realiteti që na ndodhi në kufit e Europës ose brenda në Europë. Kështu që kjo sjellje hipokrite e Vučićit, kur nga njëra anë në mënyrë të vazhdueshme gjithë këtë kohë ka garantuar që ai, domethënë, është garantues i sigurisë, është sjell gjoja në mënyrë konstruktive në dialog, gati në nënshkroj marrëveshjen, e pranoj në një farë mënyre, i gjithë puna e tij, si më thënë, edhe diplomatike, është zbuluar, ka rënë poshtë, sepse për shkak pikërisht të këtyre dy veprimeve dhe konteksti kur ka ndodhur është i tillë, pra që është i pafalshëm. Prandaj kemi gjithë këtë reagim nga elemente ndryshëm të bashkisë ndërkombëtare. E qartë, kisha një pyetje edhe për zotin Fajt dhe po e bëj për të njëjtën edhe këtu. A duhet dialogu dhe siguria shkojnë së bashku, apo duhet fillimisht të vendoset siguria dhe pastaj të shohim se cili është hapi drejt dialogut. Tani, a duhet jetë ky dialog siç është? A duhet të ketë një riformatim të këtij dialogu? A duhet të ketë diçka tjetër që mund ta nxjerrë nga kjo situatë në cilën është ndodhur? Pra, thjesht duket sikur ka një problem brenda tij. E para se përket sigurisë edhe politikës, ideale do të ishte që spari të përfundonte çështja e sigurisë, të krijojë stabilitet dhe pastaj të vinte aspekti politik, sepse natyrisht edhe aspekti politik e ndikon aspektin e sigurisë edhe në disa momente edhe e kundërta. Por ideja është që këto unë mendoj që edhe mund të shkojnë në mënyrë paralele. Po, edhe unë mendoj që është realiste që të shkojnë paralele, sepse mund të kontribojnë tek njëra tjetra. Pra një marrëveshje e mirë politike i ul tensionet edhe në teren. Ndërsa në anën tjetër edhe një eskalim në teren i dëmton edhe marrëveshjet e arritura. Pra duhet të shkoj... Po e bëj kështu pyetjen. Në qoftë se në dialog duhet të diskutohet diçka. Si mund të diskutohet në dialog një çështje tjetër kur mund zgjidhen armë tjera në pjesën veriore të Kosovës? Si e ul tensionin krejt këta? Çka në qoftë se do të ketë edhe më tutje pjesë të tensioneve? Ky mund disa herë është thënë prej atyre ekspertëve të sigurisë se ky mund të jetë vetëm fillimi i një diçkaje që mund të vazhdojë nëpër masa qoftë më të vogla, qoftë më të mëdha. Dialogu natyrisht do të mbarret në shumicën e pjesës tij nga zhvillimet në teren, sepse absolutisht edhe vetë fakti që sot nuk kemi dialog, edhe që asnjë personi normal, pra përveç negociatorëve, ata kanë punë, ata marrin rrogë për këtë punë që të bëjnë ftesa për dialog, por edhe këto ftesat pra janë shumë të zbeta në krahasim me dënimin e Serbisë edhe sulmet politike ndaj Serbisë. Pra ideja është që nuk mund të ketë në asnjë mënyrë edhe nuk mund edhe kjo që ka ndodhur pra ndryshon edhe pikpamjen, sepse tash unë jam i bindur që askush nuk do të kërkojë që palët ulen në dialog përderisa të mos kryhet puna edhe me Radojčićin, edhe me grupet e tij, edhe me mbetjet e tij edhe me tentakulat e tij që ende i ka në veri, pra sepse nuk përfundon, nesër mund të kemi përsëritje. Edhe ideja është që nuk mund të shkoj, por kjo edhe me ndërlidh me pjesën e dytë, me pyetjen e dytë, pra kjo gjithsesi e imponon edhe një riformatizim të dialogut, sepse u pa që BE-ja ishte e pafuqishme në një aspekt edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra nuk mundën t'ua impononin liderëve një marrëveshje, edhe kjo krijoi edhe hapësirën, do të thotë edhe veçanërisht nga ana e Serbisë që ta bënte këtë që e bëri. Pra ideja është që nuk mund të vazhdohet në këtë mënyrë, posaçërisht tash i kemi zgjedhjet në Amerikë, i kemi zgjedhjet në BE, pra ndryshon gjithë konteksti, edhe gjithsesi domosdoshmërisht duhet të ndryshohet, sepse unë nuk besoj që kryeministri Kurti do të shkojë, do të ulet me presidentin Vučić me termet e njëjta që kanë qenë deri më tani, sepse tash vrasja e policit e ka ndryshuar, humbja e jetës e ka ndryshuar krejt, por kryesore është që
Pra, por tash edhe kryeministri Kurti duhet që t'jetë shumë i përgatitur sepse edhe populizmi I tij më nuk ka aq efekt, pasi do të mund ta bllokojë edhe Kosovën. Pra Serbia mund bllokohet, por mund bllokohet edhe Kosova, edhe natyrisht edhe 5 vendet mosnjohëse që I përmendë, pra nuk do të flitet as pak as për njohjet e tyre, as për antarësim në ndonjë organizat, pra do të bllokohemi edhe ne. Kështu që edhe tash ky është momenti që kryeministri Kurti, presidenti Osman të bëhen realist, pragmatik edhe ta marrin maksimumin brenda mundësive. Unë shpresoj shumë që fitoria e policisë në terren dhe institucionet e Kosovës të ditë të vazhdohet nga ana e qeverisë Kosovës që të kthehet në një fitore diplomatike, sepse dhe politike në arenën ndërkombëtare. Do me thënë që ajo çfarë u arrit në terren, më shumë për shkak të gabimeve të Serbisë, por sigurisht është merit e plotë e institucioneve të Kosovës në bashkëpunim këtë herë me KFOR-in dhe ULEX-in, pra me institucionet ndërkombëtare, të kapitalizohet në mënyrë maksimale. Tani thirrje për dialog ne do të dëgjojmë vazhdimisht. Edhe mes luftës dëgjojmë thirrje për dialog. Është normale, pse kundërta e dialogut është lufta. Por në dialog nuk mund shkohet tani për mendimin tim nga ana e qeverisë Kosovës. Dhe arsyeja është sepse ju bët pyetje në lidhje me sigurinë. E para, pas kësaj çfarë ka ndodhur, pas gjithë atij armatimit të rënd, ku ende kontrollet nuk kanë marrë fund, mendoj që duhet vazhdohet me kontrollet për armatim në veri. Jo vetëm në Banjsk apo në ato fshatrat e veriut, por sidomos në Mitrovic. Duhet gjendet mënyra, dhe kjo jo vetëm policia e Kosovës, por në bashkëpunim me KFOR-in pra, dhe me bashkësinë ndërkombëtare, që me të drejtën e plot legjitime, sidomos pas asaj çfarë ka ndodhur, të kontrollojnë për armë në veri, të lehta dhe të rënda, sepse është një zonë që asnjëherë nuk ka pasur një kontroll të plot të armëve. Nëse pas luftës në tërë Kosovën janë mbledhur armët, atje ky proces nuk ka ndodhur asnjëherë. Kështu që tani është momenti I kontrollit, I krehjes që thon ata, do të thënë, kontrollohet tërësisht. Dhe kjo do të jetë një nga kushtet e dialogut, besoj. Pastaj, çështja e hetimit për të pasur një ide më të qartë se cili ka qenë plani. Ka qenë plani pra për një kryengritje të armatosur në veri të Kosovës në mënyrë që, siç po thonë këta, për aneksimin e veriut, apo për krijimin e trazirave dhe konfliktit të vazhdueshëm, siç ka ndodhur për vite të tëra në Donbas dhe në Donetsk të Ukrainës, me thënë metodat ruse të funksionimit, ku realisht shteti I Rusisë I ka përkrahur, por në emër të banorëve lokal. Pra cili ka qenë plani? Ky plan duhet të zbulohet dhe mendoj se qeveria e Kosovës, kryeministri duhet të kërkojë në mënyrë të fuqishme nga bashkësia ndërkombëtare, kam fjalën për vendet e Quintit, që të marrë të gjithë informatat e nevojshme për skenarin. Dhe duke pasur parasysh se cili ka qenë qëllimi, atëherë besoj që do duhej të përkufizoshin edhe qëllimet në dialog. Sepse në një vend agresor të ulësh prapë dhe të flasësh për ato marrëveshje të cilat janë arritur, është shumë problematike. Kjo do të thotë që narracioni I kryeministit Kurti do duhet të jetë I drejtuar edhe nga qytetarët serb ndë Kosovës për arsye se ka një deklarim të presidentit Vučić që e gjithë kjo po ndodh pikërisht për faktin sepse serbët janë sipas tij, në thojë apo e them, nën terrorin e qeverisë Kosovës. Po kjo është një betejë narrativash. Do të thënë një narrativ e Serbisë e presidentit, do të thënë jashtëzakonisht e pavërtetë. Po flasë çfarë duhet bëjnë institucionet, do të thënë në drejtim. Kjo është një betejë ndërkombëtare narrativash, po që narrativa serbe është plotësisht e gënjeshtër. Do të thënë është e bazuar në gënjeshtra. Por të kërkosh, do të thënë të zbatosh ligjin për gjetjen e armëve, për mbledhjen e armëve, besoj që nuk lidhet fare me terrorin ndaj një popullsie. Gjuha që duhet përdorur kryeministri ndaj qytetarëve serb, besoj që nuk duhet të jetë ajo që e ka përdorur për vite të tëra. Ai duhet të ofrojë bashkëpunim me qytetarët. Janë të tjera element kriminal që I majnë ata në terror. Dhe besoj që kjo do duhet ishte përgjigja edhe ndaj Serbisë. Do të thënë, kush janë ata që I majnë qytetarët serb në terror? Janë strukturat paramilitare të sponsorizuara nga Beogradi. Pse një gjë e tillë
nëse do t'ishte Prishtina fajtore, nuk ndodh në zonat të tjera ku janë të banuara nga Serbë. Por narrativën e Vučićit nuk e beson njëri. Dhe me thënë, po t'i shikosh edhe në intervista, flet për spastrim etnik, që është qesharake, do me thënë. Nuk e beson njëri. Por pra po them, në dialog, mendoj që duhet të jenë, ndoshta ai s'do t'i quaj kushte dhe s'është mirë të flas për kushte, por disa kërkesa të fuqishme tani do duhet t'i kishte dhe të jetë, do me thënë, më diplomat në kërkesat e tij. Është hera parë një jetën e tij që kryeministri Kurti në raport me Serbinë ka në përkrahje gjithë barazinë ndërkombëtare. Pra, gjithë barazinë ndërkombëtare demokratike, normale, fuqitë më të mëdha, edhe ky do duhet të ishte një momentum edhe për të. Pra, që edhe ai ta ridefinonte politikën ndaj serbëve, veçanërisht në veri, që të kishte ndonjë strategji më efektive në bashkëpunim edhe me aleatët tanë në mënyrë që ta kapitalizonte maksimalisht këtë momentum. Pra, nuk është koha për populizëm tash, por unë mendoj që ai duhet që ta shfrytëzojë maksimalisht edhe në aleancë, edhe me BE-n, edhe me shtetet e fuqishme për brenda BE-s, edhe me shtetet e bashkuara të Amerikës, që ta krijojë një strategji për kthimin e serbëve drejt shtetit Kosovës, sepse vetë fakti që serbët e veriut nuk ju kanë bashkuar Radiotelevizioni është një indikator shumë pozitiv edhe për qeverinë e Kosovës, që gradualisht të fillojë me një integrim të mirëfillt strukturor institucional të tyre. Vetëm një fjali, do të thënë, minutën e fundit prandaj. Kisha duke shtuar ato që folëm. Bashkia ndërkombëtare i beson Kosovës dhe popullit Kosovës. Besoj që ka nevojë tani për kthim të besueshmërisë edhe të kryeministrit Kosovës. Almela Martan Majeri, faleminderit shumë që ishit sonte me ne. Shikues nderuar, ky është emisioni Klik për